Në kuadër të ditës botërore të gjuhës greke në Universitetin e Qerem Çabej në Gjirokastër, u zhvillua një aktivitet kulturor dhe akademik i organizuar në bashkëpunim me Konsullatën e Përgjithshme të Greqisë në Gjirokastër dhe Departamentin e Gjuhës, Letërsisë dhe Qytetërimit grek. Aktiviteti kishte për qëllim promovimin e gjuhës greke si një nga gjuhët më të vjetra të qytetërimit botëror, si dhe forcimin e dialogut kulturor dhe akademik mes dy vendeve. Sot festojmë ditën botërore të gjuhës greke, një ditë jo për të nderuar gjuhën greke si gjuhë të kombit grek, por për të festuar ndikimin që pati greqishtja në zhvillimin e mendimit të njerëzimit, në zhvillimin e shkencës, në zhvillimin e demokracisë. Si vjetë Departamenti i Gjuhës dhe Letërsisë greke në Universitetin e Gjirokastrës mendoi ta organizoj pak më ndryshe aktivitetin, të jetë sa më shumë në shërbim të mësuesve të shkollave të minoritetit, të cilët përballen përdita me sfidën e mësimdhënies të gjuhës greke. Këtu gjuha dhe kultura nuk ruhen thjesht si trashëgimi, por jetojnë përmes brezave të rinj. Për komunitetin grek në Shqipëri, arsimi në gjuhën anëtare është një drejtë themelore dhe një pasuri e çmuar. Si përfaqësuese e shtetit shqiptar, dua të theksoj se mbështetja e arsimit në gjuhën anëtare të minoriteteve është një angazhim i vazhdueshëm dhe i sinqert. Vetëm në qarkun e Gjirokastrës, rreth 300 nxënës ndjekin mësimin në gjuhën greke në shkollat publike. Ne e mbështesim këtë proces sepse është i drejtë, sepse forcon identitetin dhe ndërton ura komunikimi dhe miqësie mes komuniteteve. Të pranishëm në këtë aktivitet, pedagog vendas dhe grek vlerësuan rëndësinë e gjuhës dhe kulturës greke. Në vitin 1866, një mendje ndritur shqiptar i quajtur Jani Vreto përktheu dhe botoi në Stamboll një gramatik në gjuhën shqipe të greqishtës së folur në atë periudhë. Pas Jani Vretos, një tjetër nxënës i Zosimes, poet i madh kombëtar i shqiptarëve në infrashje. Në vitin 1886, Naimi boton Dëshirën e vërtet të shqiptarëve, poemën në greqisht, o alicis pothos ton Albanon. Aty Naimi thot që ne me fqinjët ballkanik, me grekët, me slavët e me kudo tjetër, duam të jetojmë në harmoni të plotë, veç duke respektuar të drejtat e njëri tjetrit. Pas kësaj, në vitin 1896, pra pas 10 vjetësh, përsëri Naimi, i cili ka merakun e Shqipes e tjera, përkthen për herë të parë në letrat shqipe, përkthen rapsodinë e parë të Iliadës së Homerit, të Omirit. Në vitin 1926, pra plot 100 vjet nga dita e sotme, botohet në Tiranë për herë të parë me nismën e Mithat Frashit, që ishte njeri i letrave, e donte librin, botohet pra për herë të parë fjalori greqisht shqip i Mark Boçarit. Aktivitetet në kuadër të kësaj dite do të vijojnë edhe në qytetet të tjera të jugut, duke përfshirë Sarandën dhe zonën e Livadias me qëllim promovimin e shumë gjuhësisë dhe dialogut kulturor.